Ke ka shkoj pak në një bauz me pini kafe, është këthyrë këtu Baba Dimri, bashk me njerin që më ka pru këtu, Jusuf Islamin. Mirë më njësë. Mirë më njësë. Qysh je? Masë e kime në distancën, po ndoko që muj me... Munë është me e këpo, po në studia, unë edhe e kom kry Covidin. E, okej. Para... Unë e po ndoko që se di, halo së më rovi. A si ki bo testin halo? E kom bo, kom dojë negative, ndështë e kom po se di. Okej. A unë veç që të regova shikuz me maherët, hyna në Facebook, dhe ju tregova se po organizohet mini maratona humanitare, është e treta me radhë. Jo, e pesta. E pesta? E pesta. E këtu pas këtë shku e treta? Jo, e pesta, ndështë... E, që qërë kërë këni shku? Edicioni tret të vrapo Baba Dimër, a pëshe? Ndështë ta më pusë të këni këtë vindë. Duni me ndrejsh, duni me ndrejsh, se disha që ka pasë lëma heret, se gjithmonë e këm pasë Jusufin mësafer për këtë mini maraton, me 16 djetorë mbahet. Me 13 djetorë. Oh, okay, e i në edicionin e tretë, nuk ka lidhje. Është... Kërkoj falje që i kom dezinformu shikus, se dje më akuzoj ministri i zemaj që i dezinformojmë shikus për oksigen, tash edhe për, e këtu për mini maraton, ashtë i qari i dezinformova. Mini maratona, po. Dëmë thënë, është e pesta me radhë. E pesta me radhë, me 13 vjetorë. është mini maraton virtuale, tash virtuale, po. Okay. Kush mundet me marrë pjesë, qysh me marrë pjesë, që ka ndodhë këto? Kështu, është edicionin 5 që shënojmë kek me mini maratonën Vrapo Baba Dimër, po me që jemi në situatën edhe gjendjen momentale të pandemisë, ne kemi këthy në virtuale që nënkuptojnë njerës të mujnë gjithë mi blje kostumet, po jo që du të ketë të bimë në sheshin Zahir Pajziti, për shkak që i respektojnë masat dhe regullat shëndetsisë, dhe tëtë njerës kanë me pasë mundësin me vrapu në qovë në Gërmi, ose me shku në hiking, ose me jetë në për Prishtinë, po dhe më tonë në vende ndryshme, në mënyra ndryshme, dhe të nga dërgojnë fotografi edhe video. Ok, këtë kostum mundën me bledh, 10 euro ko ka kostumi për titur, e gjeta ma në fond, edicionin e 5 me 13 djetor në ora 12. Po. Këtë kostum mundën me bledh për 10 euro, apo? Po, kjo kostum... Ka dhe pantollat? Realisht nuk është bashkë si kostume, kjo është i qendisëm për fotografi në shesh. 10 euro është kostumi për triton, edhe 5 euro për fmi, për isia e këti edicioni është që... Kostumi vjen bashkarisht me një medale, një maskë anti-Covid, edhe është numri maratonës që tjetë sa do pak një kujtim i vitit 2020. Mirë, për çka do të përdorën në fundet që bohen prej blerjes e kostumeve? Po, si gjithmonë, në apë edicionit parë që kemi rritje drastike të ndihmës familjeve në nevoj, përdorën për të blerë ushqim edhe dhurata për festat e fund vitit, ku përzjedhen e familje gjithmonë e bën Ministria për Punë dhe Mirëqenje Sociale, që jemi falënderues shumë. Do të thotë, kjo është kauza krejte e kësaj iniciative që bëhet në shumë vende ndryshme të botës, është edhe Kosova që hynë në mesin e ma shumë se 60 shteteve të botës me një aktivitet tim. A për bujnë edhe atje virtuale si vjetë? Thjeshtë, jo, nuk e kom këshyrë, po sigurisht që po, kanë me po, po jo zbesoj që do të ketë të bime, edhe besoj që kam me ko një interesant edhe kjo veti i pest, në edicion e po një mund 60 familje, ndërso në edicion e 4 kalum në 700 familje në nevoj t'i ndimojmë, edhe nga 100 vrapus shkum në 2000 vrapus, ofër 2000 vrapusve, ku vitin e kalum mërë pjesë kampi bënësillu shtarakët e Amerikës, brenda kampit vrapunë dhe e kam buat atmosferën dhe kontributin e tëne, ku edhe këtë vit, për erë dy, do më tonë tash edhe aty brenda, kena me pas, edhe në Prishtinë dhe brenda kampit bënësillu, maratona që zhvillohet e Baba Dimrave, po e reja e këti edicion është që na kemi pas ta kemë edhe me forësën e sigurisë Kosovës, FSK-n, edhe ata kam pranu të jenë pjesë e kauzës, vrapimit të Baba Dimra, do në tonë edhe ata të vrapojnë brenda kampit. Interesimi është, dashnia është për me marë pjesë, kontributet nuk pëndalen, edhe ka shumë kompani të reja që jënë hynë në këtë kauzë, do të presim një numër i konsiderushëm të bëtë edhe këtë vitë,
edhe pse është pandemia, po të shohim deri me 13 dhjetor se sa po bëhet. Mirë shumë, ku munden mi marr kostumet? Njerëz. Po, kostumet munden tash e 5 vite na po bëjmë që qëndrojnë në sheshin Zaire Pajzite. Domethënë te sheshi Zaire Pajzite bashkë përballë Hotel Grandit, aty mund mi gjet kostumet nga ora 11 deri në orën 6. Janë edhe kemi edhe disa antar vullnetar të një OEC që jemi shumë falënderues, po na ndihmojnë rreth paketimit, rreth dhurimit të kostumeve gjana ndryshme, edhe domethënë e kanë mundësinë edhe online me postën, me një postë vendore është mikmik që mund mjau dërgu falas kostumet në përgjithë Kosovën, Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Domethënë gratis është transporti, edhe mos harroj me cek që këtë vit është edhe Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Vlora Dumoshi që na ka prit shumë mirë dhe ngrohtë në zyret e saja, është edhe Komuna e Prishtinës, edhe me subvencione që na ka ndihmu, por edhe me një shtëpiz që jemi të vetmit me një shtëpiz aty në shesh të stëlisur. Të shtëpizat si atër që kanë qenë vendimër. Si atër, po, vendimër, edhe jemi falëndërues që na kanë mundësu spaku shitjen e kostumeve gjithmonë në respektim të masave që jep Ministria e Shëndetësisë. Po, mirëmëngjes edhe atyre që po na dëgjojnë në radio. Jemi në intervistën me Yusuf Islamin, duke përfunduar intervistën për mini maratonën virtuale humanitare Vrapo Babadimër edicioni 5. E hynite Yusuf Islamin në Facebook, i keni këtë informat aty. Ose projekti 5 cent. Mund ta bleni një kostum të Babadimërit 10 euro për të rritur, 5 euro për të vegjël. Mini maratona është virtuale, e xhironi veten duke vrapu, e bleni kostumet se i ndihmoni shumë familjeve me 13 dhjetor në ora 12 është në sheshin Zaire Pajzite, mund të shkoni të bleni këto kostume ose t'ju sillin me post. Yusuf, falënderit shumë. Falënderit të ju e kek, edhe gjitha medjave që e bojnë të edhe na promovojnë për këtë kauz, po e bojnë një thirje që hajde vin krejt, ne t'i blejnë kostumet 10 euro ose 5 euro në vjet, nuk është një shumë e madhe për me dashur me kontribu, edhe t'ja dhojmë ngjyrat Prishtinës, domethënë ti mund është me 13 dhjetor me dalë në për Prishtinë me hec pas kilometra, thjesht e ki kujtim medalën edhe teshat edhe ato kostumet medalën e bënë një video edhe e postojnë pastaj video nga vrapimi juaj edhe në Instagram Vrapo Babadimër. Vrapo Babadimër. Faleminderit Yusuf edhe një herë, shihim edhe vitin e ardhshëm ndoshta pa pandemi. I shoha jemi në shërat, do të vrapojmë fizikisht. Falënderes edhe ty kjek edhe gjithë ata që për në ndëgjojnë e për në shikojnë. Mirë.